Mbreti i ri britanik Charles III do të ketë shumë benefite me marrjen e kurorës. Ai nuk do të ketë nevojë për pasaportë apo patent dhe tani do të zotërojë të gjitha mjellnat dhe birët e Britanisë së Madhe. Mbreti mund të udhëtojë pa dokumente dhe ndryshe nga antarët e tjerë të familjes mbretërore britanike, Charles III nuk do të ketë nevojë për pasaportë, e cila zakonisht lëshohet në emrin e tij. Për këtë arsye, mbreti gëzon një status shumë të privilegjuar për drejtimin e veturës, pasi do të jetë i vetmi britanik që nuk ka nevojë të ketë patent. Mbreti nuk voton kurrë në zgjedhje sepse duhet të respektojë neutralitetin e rrep politik. Mbreti nuk mund të kandidojë për zgjedhje. Megjithatë, monarku hap seancat e parlamentit dhe mandaton kryeministrin me cilin më pas ka takime të rregullta. Nëna e Charlesit, mbretëresha Elizabeta II, e cila vdiq të njëjtën në moshën 96 vjeçare, festonte ditëlindjen dy herë në vit. Mbretëresha kishte një fest familjare në ditëlindjen e saj më 21 prill dhe festimi zyrtar ishte tradicionalisht të shtunën e dytë të qershorit. Kjo u bë për shkak të motit të paqëndrueshëm në Angli. Njohësit e rastit besojnë se kjo nuk është asgjë e pazakontë, pasi festimet e ditëlindjes së sovranit shpesh mbahen në një ditë të ndryshme nga dita e lindjes, veçanërisht nëse nuk është gjatë verës. Kështu ndodhe edhe me Charlesin III, i cili u lind më 14 nëntor 1948. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.